Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. O Allah, na prano salavatet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. O Allah, na fal, na mëshiro të gjithë ne që jemi këtu, ja Rabbil Alamin. Vejmë në këtë xhuma të fundit të Ramazanit, o Allah, bëje falje për ne. Bëje mëshirë për gjithë ne, bëje bereqet. Bëje mirësi dhe begati për gjithë ne, ja Rabbil Alamin. O Allah, veçanërisht lutja ime shkon për gjithë ata që janë smunë. O Allah, shëroji. Ktheji në gjendjen më të mirë që kanë qenë, ja Rabbil Alamin. O Allah, lutjet e mia shkojnë dhe për ata të cilët kanë nevojë për pasuri, për mirësi dhe për begati, shtoju o i madh Allah. Afroju pranë madhnisë tënde, largoje çdo të keqe, e shohim apo nuk e shohim. E natës apo e ditës. O Zot i gjithësisë, të lutem për gjithë ata të dashur, të cilët vijnë sot pa martuar, djem dhe vajza, xhematit tonë dhe kudo që janë nëpër botë, o Allah, jepu fat të ri. O Allah, fejoji dhe martoji, ja Rabbil Alamin. Jepu djem dhe vajza, ja Rabbil Alamin. O i madhi Allah, të lutem për gjithë ne që jemi këtu, mos na nxjerr prej kësaj xhamie, vetëm se me gjynahe të fshime, ja Rabbil Alamin. Na i fshi çdo gjynah, të mëdha, të vogla, të hapta, të fundit, të fshehta, me qëllim, pa qëllim, na i fshi, o i madhi Allah. Të lutem, na i prano ditët e agjërimit, na prano namazet tona. Edhe të lutem, gjithë ne na mbaj në kujdesin e madhnisë tënde dhe mos na ndaj nga namazet dhe agjërimet, nga sadakat, nga veprat e mira, me të cilat fitojmë xhenetin dhe kënaqësinë tënde, ja Rabbil Alamin. S'kemi tjetër veç madhnisë tënde, Ijjake na'budu ve ijjake nesta'in. Ne vetëm ty të përulemi dhe vetëm prej teje e presim ndihmën, o i madhi Allah. Për gjithçka të lutem, na e prano. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.